paga me satare në Shqipëri do të jetë 900 euro. Janë 400 milion euro që do të shkojnë për paga. Plus. Dhe naturisht që kjo nuk vjenë si rezultat se kemi në dëshirë, se në dëshirë kemi pas t'i bënim këto që ditë në parë, po vjenë si rezultat i faktit që kemi forcuar bazën e ekonomisë, kemi zgjeruar burimet dhe kemi rritur të ardurat, duke rritur mundësit për të shpërndar shumë më shumë. Ashtu si kunder, edhe në sektorin privat, rritja e pagave është e ndjeshme dhe do tjetë shumë më ndjeshme vitinashë. Pra ndaj, dua që t'ju them të gjithve, sidomos atyre që janë në emigracion. Që ata e din më mirë se sa kushe shikonë në emigracionin nga këtej. Që sot, në Europë, Hambaruar koha kur shkoje edhe bëjë një punë zakonshme dhe në fund muajt kishe mundësi të kurseje, t'i i qoj edhe familjes, kam baruar. Nuk mbetet më asë në fundë muaj. Për ata që bëjnë një të zakonshme flasë. Nuk flasë asë për ata që kanë punëra të shumë paguara se anë kodion, shkenstare, kodion. Nuk flasë asë për ata që bëjnë punëra të zeza. Të dhe punë të zeza mundës i edhin shumë në fund një muaj, për muaj në tjetër e shef veden në qimento e ti marrën gjitha. Flasë për punë e zakonshme. Ndërko që sot duke ardhur, hymë dhe kaj tuneli i murizit, që nash bërë si, si buri në nës që nuk po nëndahet, me atë me atë gjeologjine vetë që duhet nuk jetët më shumë se një metër e pak në ditë, e pasaj duhet vën në fillim një një strukturë mbajtëse e veçantë me hekrat e dynjas aty, e pasaj duhet lënë një muje gjysë që të shifet dhe i ku bëm pendencë, e pasaj duhet bërë veshën e beton, dhe me gjitha të duke duru edhe di branë dhe gjithon, a më më, s'ke e tunel në mërëzit i ku s'ka, në, ja? s'ke që atë bësh, dhe i durosh, nuk kam fajë se, du në tunelin, s'ka rëndësi për ata që që pona, që pona punon tunelin eve. vërë. Në qinë metra, në qinë e pak metra dhe fundit. Dhe shkuam edhe në atë fshatin, lartë radonisht si ka radishtë, po prase tani, po dali në dritë dhe fshatra që duhet të ju mësosh emrin të mamë, që është i fshatë shumë i bugur në fakt, me një rrugë të re, që lidhë katër fshatra, që janë prodhus, që prodhën e rrët 300 tonë patate në vitë, por në një natyrë, Če je put veden, čak ka na aljpede Zvicresa pa na aljpede Austrijs, nruša, skazi